هر جن موری مل ساره کوپامش کن مهد که ساره کوپامش کن موی توی ورا پوه هپم پرت موی باشت موه باشتش خواه ممه کنوه باشت کوریم توی کنو مرجرام موری مرجر چی مسترین بچم کمشه Moj marđela je valcis Duja kangve čuvanis Marđelom, mori marđel Čima sinim, čim kemšel Moj marđela je valcis Duja kangve čuvanis Mirë se erdhët në program. Establishmenti Europian i ka dhënë Shqipërisë 4 network 25 kanalësh për konfigurimin digital të vendit. Nëse siç pritej dhe siç duhej të ishte, dy network i jepen radio-televizionit publik shqiptar dhe nga një dy platformave digitale në vend, atëre pikërisht në këto platforma që ish kryeministri Sali Berisha i ka quajtur mafia të medias digitale, do të duhej të mbyllen shumë kanale duke i vënë ata në pozit jashtëzakonisht të vështirë ekzistence. Në këto rrethana, thuhet se një lobimi fort në kufit e absurditetit po bëhet që radio-televizionit shqiptar të hiqet një network me 25 kanale dhe së bashku me ndrimin e drejtorit Amas dhe rënjen e mundshme, po mendoj rënjen e mundshme të dëshirës kryeministrit për ta rregulluar radio-televizionin shqiptar, duke vepruar në favor të njërës prej platformave digitale, interesi i publikut gjërë do të dëmtohet seriozisht. Nuk është kryetari Kuvendit Meta dhe as partia e tij, por vetëm shefi i ekzekutimit shqiptar që do të duhet të ndërmerrte një hap energjik që radio-televizioni shqiptar të mbante dy network digital me nga 25 kanale, si shtot me bindje Bashkimi Evropian. Nëse në ditët që vi, mësojmë se kjo nuk do të ndodhë, atëre një nga stacionet mediatike në vënd ka kapur kryeministrin duke e detyruar atë dhe onturajin e ti të shohë me dopsi interesat e tyre monopolistike. Nëse Zoti Berisha ka të drejt të pak të një herë në jetë, atëre mafia fiton këtë herë një betej të rëndësishme. Unë dhe shumë të tjerë në këtë vënd jemi shumë të interesuar që radio, televizioni publik shqiptar të mos shkatrohet, a i tjetë i fuqishëm në interes të popullit shqiptar. Kjo është shumë e rëndësishme. Ne do të flasim... Ne do të flasim për këtë dhe në programet të tjera gradualisht. Do të angazhojmë Departamentin e Informacionit të hulumtoj, të investigoj, për të parë se çfarë ndodh realisht. Por ndërkohë në një tjetër institucion të rëndësishëm, në Shqipërinë e NATO-s, në Shqipërinë e dëshirës për të ndryshuar, në Shqipërinë e mbrojtjes e një ministre e grua. Një tjetër element ka ngacmuar psiqikën ndërkohë të ndezur të telenovelës shqiptare, një kundër admiral i njohur për rritët vërtetës për keq me pjesmarjen e ti jashtëzakonisht të gabuar si pas mentalitetit popullor në dhënien e detit Greqis, diskutohet për qëndruar në pozicionin e ti si përfaqësues i Shqipërisë në NATO, apo për këthimin e ti në Shqipëri. Ngjarja në dukje e parëndësishme,
duket sikur është fati një personi të vetëm krahasuar me fatin e institucionit të rëndësishëm, apo të vetë vendit në raport me reformën për mbrojtjen, sot do të vi në televizion. Dhe më vjen mirë që do të flas tani me ministren e mbrojtjes së Shqipërisë, zonjën Mimi Kodheli. Ti e që shpejt disa kuriozitete, ne jemi rritur bashk, prindrit janë miq, diskutimi do tjetë shumë familjar se në gjithë televizionet e tjera me gjithë njerëzit e tjerë televiziv. Më vjen mirë. Dhe me një herë dua të të balafaqoj me ngjarjen e fundit. Sot ka një vendim të gjykatës administrative që pezullon veprimin shkarkus të zotit Gerveni, derisa të merret një vendim i formës së prerë. I bie që për logjikën popullore zoti Gerveni shpëton. Unë nuk besoj se njerëzit janë shumë të interesuar për fatin e një kundër-admirali, por padyshim janë të interesuar për mënyrën se si funksionojnë institucionet në Shqipëri. Që do thotë, në qoftë që në raste homologe njerëzit kanë një problem, a zgjidhet ky nëpërmjet institucioneve të pavarura që kanë në dorë fatin e njerëzve. Demokracitë janë në fakt gjithmonë në zhvillim. Korniza ligjore është një gjë që perfeksionohet, dhe jo domosdoshmërisht është edhe një herë për gjithmonë, mund të ketë pengesa të panevojshme, ose boshllëqe, shpesh herë të lëna qëllimshëm, shpesh herë të pakapura nga ekspertët. Pse e bëj këtë hyrje? Për t'ju thënë që krijohet ideja si kur ka një ngërç të jashtëzakonshëm, duhet të shitet kjo si institucioni ministrit të mbrojtjes, që është kundër institucionit të presidentit, sepse këto vijnë nga dy backgrounde politike të ndryshme. Unë nuk e shikoj kështu. Por gjëja që mund të ndaj me publikun është, në momentin që zotëria, për shkak të gradës së lartë, sepse në rast do të kishte gradën e kolonelit, është në detyrimin tim ligjor që ta të rast të vijë, të ndroj punë dhe dikush tjetër të shkojë në vend të tij, ashtu siç bëi për më shumë se 100 përfaqësues të tjerë të forcave të armatosura që aderojnë jashtë kufive të vendit. Por në këtë rast pikërisht është për shkak të gradës që duhet të merret një dekret edhe nga presidenti për ta bërë këtë lëvizje. Qoftë edhe në qoftë që zotëria lëviz brenda institucionit, pra jo domosdoshmërisht pse ministri, ju pse nuk e pritët dekretin e presidentit? Sepse unë kam një rregullore të brendshme, e cila është një akt nën ligjor, ka vlerën e një akti nën ligjor, ku thuhet që atashet ushtarak qëndrojnë në detyrë 3 vjet. Shumë e thjeshtë. Pra, unë një muaj përpara se sa dekreti të përfundon, 3 vjeçari të përfundonte i dekretit, e kam njoftuar presidentin që të nxirrte një dekret tjetër për ta liruar zotërin që të vinë në Shqipëri dhe kështu të mundsoj dikë që të shkojë. Ju siguroj që ky ndrim nuk bëhet brenda ditës, sepse nuk është vetëm një dhënje dore e atij që po largohet dhe atij që do të kthehet. Është një procedurë e tërë, se po flasim për një institucion që është zemra e NATO-s, ku duhet një muaj të bëhen dorëzimet, dhe ndërkohë duhet unë të planifikoj dhe atë që do të shkoj, sepse është një skemë e tërë e cila lëviz, vetëm për shkak të kësaj lëvizje. Thënë thjesht, kam njoftuar presidentin siç ligji ma kërkon dhe detyrimi ma kërkon, që po i mbaron mandati, 3 vjeçar, e kam riinformuar mbas 2 muajsh që po i mbaron, dhe kam informuar edhe për një herë të tretë që i kam mbaruar. Në këtë moment, unë jam e detyruar për shkak të këti 3 vjeçari të mirë përcaktuar në një rregullore që nuk e kam bërë unë, po që e kam gjetur të tillë, që zotëria duhet të dorëzoj detyrën tek zëvendësi dhe të kthehet. Unë këtë mund ta bëj në çdo rast, sepse zotëria është brenda forcave të armatosura, edhe unë jam ministri i mbrojtjes këtij vendi.
Keni përcaktuar ju të paktën brenda për brenda një emër tjetër dhe ja keni bërë të njohur këtë emër tjetër presidentit të Republikës. Ka një lloj lobimi për shembull mund të jetë zoti Zaimi, komandant generali. Unë ja kam propozuar të shkruetur të zezën mbi të bardh. Shumë miqësisht dhe në detyrimin tim që gjërat të funksionojnë normalisht midis ministrit të mbrojtjes dhe presidentit, kam shkuar në takim tek presidenti me shefin e shtabit, duke i shpjeguar të gjitha gjërat që ishin lënë pa përgjigje. Është në detyrimin kushtetus të presidentit të përgjigjet kërkesave të ministrit të mbrojtjes. Çfarë ndjesie keni marrë, zonja Kodheli? Kretë pozitive që gjërat do të marrin përgjigjet dhe do të bëhen. Ju jeni një grua e hapur. Në si ministre, natyrisht do duhet të jeni e hapur. Por e keni konsideruar ndoshta të tepërt bërjen publike të korrespondencës së përplasjeve, në thonjza do të mund ta kisha quajtur unë, në raport me rastin e zotit Gerveni dhe a ka ndikuar në psikën tuaj njerëzore fakti që zoti Gerveni nuk ka një nam shumë të mirë në historinë e tij personale në këtë vend? Atëherë, korrespondenca është bërë publike, ju siguroj, jo nga ana e Ministrisë Mbrojtjes. Dhe nuk e di kujt i ka interesuar që të bëhet publike, por kjo, unë jam një njeri hapur, por pa dyshim nuk e di se sa i intereson dikujt që ka nevojë për punë, ka nevojë për shërbime, ka nevojë të ketë rrugë më të pastra, ka nevojë të ketë jetën më të sigurt, ka nevojë të di të ardhmën e fëmijës vet. Se sa i intereson se kush i shkruan çfarë, qoftë ky dhe presidenti. Ju më bëni mend fjalimin që mbajti Obama, jam i bindur që e keni parë në Bruksel me gjithë ndjeshmëritë amerikane për rendin e ri botror të sugjeruar, problemet me Rusisë, Ukrainën, Krimen e kështu me radhë. Ndërkohë ai tërheq vëmendjen vendeve të Europës Lindore për mos realizimin e atij 2% të famshëm në buxhetin e shtetit për ushtrinë. E kishte fjalën edhe për ne? Ai është një target. Jo më larg se sot kam takuar atasheun ushtarak polak. Si një vend kufitar, lindor, Polonia mban një nivel 1.95% të produktit kombëtar shpenzime për ushtrinë. Për shumë arsye që dihen. Vend fundor, kufi i NATO-s me vendet tjera. Shqipëria në 2006-ën, për të thënë që po shpenzonte shumë për ushtrinë, mori fondin e pensioneve të ushtarakëve dhe ja bashkangjiti fondit ushtrisë. Edhe në 2008-ën, 2009-ën i tha NATO-s që ne kemi 1.5, 1.4, 1.5 shpenzimin ton në krahasim në raport me produktin kombëtar. Gjë që ishte një artificë, një falsitet. Mund të them shumë thjesht, një gënjeshtër. Fondi pensioneve rritet fondi pensioneve, nuk është shpenzim për ushtrinë. Gjëja e parë që më shkërkuar në takimin e parë që kam pasur me sekretarin e përgjithshëm NATO-s Rasmussen, më ka thënë zonjë, ju lutem, në thojza, mos ta merrni për kaq budallëj. Hiqeni këtë fond që të kuptojmë se sa shpenzoni për ushtrinë. Edhe është gjëja e parë që unë bëra. Për fat të mirë, kuptoj pak edhe nga ky profesioni i buxhetimit apo i fondeve. Dhe ne e bëm këtë. E hoqëm sot është 1.02. Në fakt siç po zhvillohen ngjarjet politike në botë, do të ketë zhvillime interesante dhe mbase kjo do të jetë një arsye për fat të keq, e them për fat të keq në konotacionin krejt pozitiv, dashamirës, do të na duhet të rrisim mbase pak shpenzimet e ushtrisë. Por ne kemi një fat shumë të madh. Të qenit pjesëtar të NATO-s na e bën shumë të lehtë këtë gjë. NATO-ja bazohet në mbrojtje kolektive. Pra, në qoftë që Shqipëria cënohet si vendi NATO-s, të gjitha ato vende partnere brenda strukturës NATO janë të gatshme të mbrojnë kufit e Shqipërisë, integritetin e saj, madje edhe qytetarët. Vjen një pyetje të karakterit tipik të show-t. Në momentin e parë që ju morët detyrën, thatë që ushtria kishte 0 litra karburant. Ishte një metaforë? Jo, nuk ishte metaforë, ishte 0 reale. Pra ushtria shqiptare e NATO-s kishte 0 litër karburant. 0 karburant.
Zero. Pra nuk ishte një metaforë, fjalimi jo. Publik? Madje duat jeme sakt. Kishte 1 litër e 3 gram? Jo, minus 90.000. Pra 90.000 borgjë. Që nuk është zero. Në aritmetik janë dy gjërat ndryshme. Është e vërtet që në ushtrin shqiptare në 2014 do të ketë shkurtime në personel? Kjo është një diskutim në fakt që dua sa herë që të pyetem për këtë gjë ta ndaj me publikun dhe ju falenderoj për që ma bëni këtë pyetje. Ka një dokument strategjik të bërë nga qeveria e mëparshme, por të asistuar nga zyra e sekretarit të mbrojtjes së Bashkuarat Amerikës, lidhur me zvoglimin e numrit të ushtrisë shqiptare dhe rritjen e profesionalizmit të saj. Ushtria sot që flasim, me gjithë që ka një limit fundor prej 14.000 vetësh, ka 9.250 personel. Dhe 8.500 do t'i duhet të bëhet në fund të vitit 2015. Ju them që ushtria ka çat procedurat caktuara kur dikush që nuk e mbrin gradën e mësipërme, del në lirim. Pra vetëm sikur këta personat të cilët dalin në lirim të mund të heqim nga ushtria, se ka shumë sot, problemi është shumë kompleks, po ka shumë sot që duhet kishin dalë, nuk kanë dalë, ka disa të tjerë që nuk duhet ishin brënda e janë, disa që kanë dalë jashtë, e që janë zirë pa të drejtë. Një torbë. Ka që në disa raste. Me gjithë respektin që kanë për ata që realisht kanë punuar, kanë mësuar, janë trajnuar, janë stërvitur që të bëhen realisht ushtarak të denjë, që ka shumë dje me vajza brënd. Kështu që vetëm këta si kur të numëronim, ata që duhet të dalin e lirim, ne kapim këtë numër prej 8.500 vetësh. Sigurisht që ka një proces, ristrukturimi, ritransformimi, dhe kjo nuk ndodhë vetëm në Shqipëri. Në fakt, raporti tani më simbiotik me NATO-n është një ngrehin komplekse, që zgjon kuriozitete e kështë më radhë. Ka 2-3 njolla aty brënda që gjithmonë ngacmojnë koreshtjen time. Cilat janë? Një. Çfarë bëre ti personalisht me atë strukturën e shishit dhe atë aparaturën e Izraelit që përgjon të gjithë dynjan për interesa meskine, skandalozet, një populli që vdes të përgjoj dhe tjeti përgjuar ose strukturave caktuara drejtuset të ti e kështë më radhë. I futët drynin, apo e përdojnë për një që tjetër, apo ajo s'ka egzistuar, ka qenë një flutë kësa puni mediatike? Nëse mund t'ju korrigjoj, struktura nuk është shish, po ka qenë ish shiju, sot të duhet a im. Shishi sëmur dhe gjithësesi për ndjesin e madhe popullore. Nuk besoj që populli vdes të përgjoj, sepse, jo, nuk duhet jetë këshumë. Gjithse kush duhet të përkujdeset për gjërat e veta. Pa dyshim ka njërës që bëjnë një punë si puna ime, që duhet kujdeset edhe për gjërat e tjerve. Dhe është shumë e rëndësishme gjëjme për cilën unë përkujdesem sot që është siguria e qytetarve. Edhe e vëndit, që është një fjale madhe, po është kështu. Ndërkohë që, jo, nuk është legjend, por pra që kohë sa gjëja është në një investigim, dhe ka dalë tashmë nga duart e ministrisë, unë do të kisha kërkuar leje në tuaj që të mos komentoja mbi këtë gjë. Mirë, shpresoj që të mos më kërkoni leje për të mos dhënë një shpjegim për pyetjen e radhës që unë kam. Zoja Kodheli, e mbyllët ju ballafaqimin si ministre me atë që në Amerikë do të quaj një wrongdoing i supozuar i ish ministrit të mbrojtjes? Si me thënë, ngjarja u mbyll, ka që ishte zhurmë? Dy gjëra, e para gjëra nuk ka qenë zhurmë, por ka gjëra reale, për cilat më është dashur realisht të e thënë në mënyrë popullore të qojtë dosi në prokurori, është në zhargonin popullor qojtë këshu. Jo, është në detyrimin tim kushtetus dhe ligjor të bëjkëtë, edhe moral, në raport me njerëzit të cilët të cilve u janë keqë përdorë parat, plasë për parat e taksa paguzve. Në opinionin tim është këshu. Pastaj, ka padyshim institucionet pavarura që e gjykojnë të mësë mirë. Këtu nuk ka asë një gjë personale, absolutisht, për kundrazi, por unë do të vazhdoj të bëjkë luftë,
edhe besoj që besoj që jam në rrugën time të drejtë. Qoftë morale, qoftë institucionale. Ky vend ka një frikë të madhe të pastrohet, me sa duket. Bukur kjo. Ndërkohë që vetë njerëzit duket sikur nuk janë shumë të gatshëm për të pastruar në ambientet e tyre, hedhin majtas djathtas gjëra institucione ndërmarrje private ose jo plera të tmerrshme, ju keni marr disa herë disa nisma për të futur ushtrinë që të pastroj trupin pisanjos të kësaj Shqipërie të mrekullueshme. Shumë kush thot, po pse e bëjnë gjanëm? Nuk mund ta pastrosh këtë vend me 3 regjimente, ushtria dhe 2 makina. Është e pamundur. Duhet pastruar nga njerëzit në mënyrë 24 orëshe, sepse ata janë të pastër dhe të kujdesshëm dhe të edukuar, jo sepse gjenden ca litra karburant për të lëvizur disa makina nga një destinacion në tjetrin. Është kështu? Ju vetat shumë gjëra brenda pyetjes tuaj. Shumë tema që mund të hanë diskutim me orë. Me mosh, këto kohët e fundit, sikur e kam dier si të lirë veten që në përpytje dhe ndo një koment të shpëtoj edhe, si rastësisht. Edhe bëni mirë, se komente të kënë të mirë. Po, dhe bëni mirë se... Jo vetëm në opinionin tim komentet i keni të mira, po dhe kur nuk i keni të mira, i keni provokuse dhe prapë mira e mbeten. Për profesionin që bëni. Besoj ashtu si dhe ju që Shqipëria jeton, dhe Shqiptarët jetojnë në një ambient të pisët, ndoshta më të pisti në Europë. Ka shumë dimensione ky diskutim, ka shumë faktor, kanë kaluar shumë vite me të cilat ne kemi keq përdorur ambientin tonë, brenda cilëve ne kemi keq përdorur ambientin tonë, dhe kemi bërë çdo gjë që ky ambient të jetë ky i pisti që cilin perceptojmë ne të gjithë. Për cilin ne të gjithë flasim, po bëjmë pak. Por do flas vetëm për pjesën time në këtë moment. Nuk jam këtu për të bërë as moralistin, as për treguar që si duhet ndërkuar fëmijët në shkollë për ta bërë këtë gjë apo si shoqëria civile. Jo. Unë kam marrë një aksion të mirë përcaktuar që ka derivuar nga një vendim i Këshillit Ministrave ku më së pari është cilësuar situata në cilën sot jetojmë, një emergjencë civile. Dhe unë e besoj këtë gjë. Dhe me thënë, njerëzit duhet të ndryqohen që nuk e kanë iden fare se qëfar do të thotë të jetosh mbi ato hedhurina ku gjithë ne jetojmë dhe ku gjithë ne marim frymë. Fare. E para gjë. Tjetra gjë. Unë kam qenë support i disa ministrive, por sigurisht ushtria ka mjetet e veta për ta bërë këtë gjë. Nuk kanë qenë 3 divizione dhe 2 makina, si që thatë ju. Kanë qenë mira ushtarë dhe qindra makina dhe mira tonë të pastruar. Po kjo është relative. E para punë është bërë, e dyta, unë mendoj që është gjëja më e rëndësishme. Ne kemi dashur të tejqojmë mesazhin qortues, që Shqipëria dhe Shqiptarët nuk mund të jenë indiferent ndaj ambientit që na rrethon. Nuk mund të anvisat të pastrojnë vetëm deri tek dera e shtëpisë. Dhe pastaj ashensorit e gjëja më e pisët në cilën futemi. Rruga e përbashkët tjetë po kështu. Hedhurinat mos hidhen atje ku duhet. Ta hedhim, unë nuk kam asnjë gjë me ju burrat, po a mundem vetëm modestisht të paketën kur mbaron të mos gjendet vendi për të hedhur. Pishtin e cigares. Ne duhet i mësojmë fëmijët lëvozhgën e bananës. Çdo gjë. A ka probleme? Ka patjetër. Ka vende ku nuk ka kosha, ka vende ku komunat nuk pastrojnë, ka vende ku inspektorët nuk shkojnë të shikojnë që bizneset nuk janë sjell ashtu siç duhet. Por ekziston edhe opinioni që unë e paguaj taksën e pastrimit ndaj mund ta hedh mbeturinë në rrugë. Jo. Por më vjen mirë që është hapur ky debat publik dhe që ushtria ka qenë në qendër të këtij debati. Edhe kur në disa komente popullore është treguar që ushtria është për të bërë tjera gjëra, jo nuk është për të bërë të. Jo,
Ushtria ka në detyrim ligjor të marrë pjesë në aksione civile ushtarake kur flitet për emergjenca. Dhe kjo është një ndër emergjencat më të mëdha me cilat duhet të përballemi dhe do përballemi edhe për shumë kohë, se problemi i hedhurinës nuk është se e pastrove. Problemi i hedhurinës është se shpërbëhet, se ka pjesë të cilat mbeten. Ndaj edhe fëmijët e fëmijëve tan do të kenë probleme të jashtëzakonshme nëse ne nuk do ta marrim të situatë në dorë. Dhe kur them ne, nuk them vetëm ushtria, po të gjithë bashkë. Ka shumë kohë që ne nuk kemi folur në televizion. Kam idenë, a? Ka shumë kohë që ne s'kemi folur në televizion. Dhe kur vjen në mënyrë ciklike, e zaurohen disa pyetje, po përfitoj nga rasti, duhet të rri dhe shumë pak minuta për 2-3 përgjigje relativisht të shkurtra, sepse më ka shqetësuar një pyetje dhe këtu do të bëj prap një koment gazetaresk para ndërtimit të pyetjes. Lëndët e famshme helmuse siriane u diskutua që mund të pastroheshin në Shqipëri. Pa dyshim dështoi, u abortua, më sakt, marrëdhënia publike e kryeministrit, në rastin konkret me anë të shefit të tij të komunikimit. Njerëzit nuk ditën gjë, nuk din gjë dhe as sot, u zhvilluan ngjarjet në mënyrë të tillë të manipuluara shumë bukur, po kështu ndodh gjithmonë, nuk kemi çuditur, dhe kryeministri bëri atë gjest, për mendimin tim, korrekt, që nuk i pranoi. Ju personalisht, po jo, ishit pro apo kundër? Pa koment e done? E dua pa koment. E dua me trimëri, po ose jo? Po, sepse jeta e shqiptarve nuk do të ishte në rrezik. Okay. Vim tek një tjetër pyetje. Në rastin konkret nuk mund të mos jemi të ndjeshëm. Fjala vjen. Tirana ka qenë qytet i vogël. Njerëzit kanë jetuar shtëpi me shtëpi, balkon me balkon, kanë punuar në të njëjtat ambiente, njiheshin shumë mirë. Njihet tani më publikisht marrëdhënia shumë e afërt miqësore midis familjeve Vata e Berisha. Babai, nëna... Okay, edhe njihet edhe s'njihet. Njihet tani më shumë mirë që ka ekzistuar një miqësi e fortë e babait tuaj, e nënës, juve me familjen Berisha, një lidhje e ngrohtë. Ne e dim shumë mirë se sa bën ish kryeministri për ata që i ka miq, gjithmonë i mbështet me çfarëdo lloj kushtesh e kështu me radhë në ditë e momente të vështira. Futja juaj në politikë, qëndrimi i tij në politikë për një periudhë të gjatë kohe, edhe pse në dy kampe të ndryshme, u munduan të gjitha palët që të mos bënin ballafaqime të shëmtuara me shpenzim të elementeve njerëzore. Kohët e fundit ju keni bërë një dy, si thua, nuk mund të them përplasje, po një dy komente të personalizuara dhe ish kryeministri, mim edhe ti. Tani, unë nuk po të pyes si gazetar, unë po të pyes si një njeri i zakonshëm. Cila është ndjesia jote për këtë dinamik të miqësisë familjare dhe të lidhjes me zhvillimin jetësor? Ti tani je në Partinë Socialiste, ti je ministre, ti je në parlament, je një njeri i hapur që ke folur, je një njeri me iniciativë. Ish kryeministri është një lubi politike, njeri me prani shumë të fuqishme, shpesh herë apërmuale dhe lush. Por, si e ndjenë, qëfar ka ndodhur? Ke një shqetësim në raport me këtë, apo ty nuk të bënë përshtypje? Atëherë... Njëre pare punës, ke folur për këtë temë në njerë? Jo. Edhe ju a them pse, unë nuk do të kisha dashur kur, si shde jam munduar të arruaj në gjithë këto vite, në 13 vite që jam në politikë, të involvoja familjen time, dhe aq më pak një ngjarje të trisht të jetës time, si që është babai. Adi, babai im ka qënë idhulli jetës time. Është larguar nga jeta vetëm 54 vjeqë. Ka qënë njeriu shoku im më i mirë.
njeriu që i kam thënë gjithçka. Është larguar kur unë sapo isha bërë nën. E kisha djalin vetëm 4 muajsh. Sot e kam burr djalin. Nuk ka kaluar asnjë ditë jetës time pa e përmendur babain tim. Por në asnjë rast nuk do kisha dashur ta përmendja në ato rrethana që e kam përmendur. Është e vërtet ajo që thoni. Politika i përball njerëzit atë pak në ata që meren me këtë profesion. Por unë nuk kam dëgjuar kur ofendime në raport me personin tim. Të asnjë natyre nga asnjë krah. Përveç përballjeve politike, ideve, opinioneve. Ajo është e hera e parë, ajo nuk nisi nga unë. Unë e pata problemin me atë që ish kryeministri tha, nuk do t'ja lejoj as kërkujt, duke përfshirë këto dhe ish kryeministrin, për te misis që ka pasur me familjen time, që të mund të më vërë epitetet. As kërkujt. Sepse dignitetin ma ka dhenë Zoti kur më ka dhenë jetën. Dhe nuk ka të drejt as kërkush të ma shkel. E para, e dyta, unë ndjeva politikisht flas, që kërkohet më bëje presion për çka unë po investigoja, për atë që folëm pak më parë, ose edhe për aferat të tjera. Dhe duhet politikisht të më bënin të kuptoja që shiko se ti e duke shkelur u thatjet, po shkel vjen e kuqe. Ky ishte backgroundi politik. Dhe as kërkush nuk mund të më detyroj mua. As kërkush. Qoftë ky dhe ish kryeministri që unë të mos bëj detyrën time si ministri. Nuk e ka shansin as kërkush. Por, ashtu si që dhe kam thënë atë ditë, unë kam aqë burëri, më thojza, sa ti pranoja ti zotrije që, po, ja kam detyrim jetën, e kam thënë në mënyrë krejt populore këtë gjë, po shtë, unë besoj ka qënë shumë fisnike nga na ime, për të pranuar që me gjithë që a ishtë në kundështari im politikë, dhe në atë rast po më ofendon dhe ma dje më kërcënon dhe, unë prap të mund të pranoja që pra që s'ka e kam njojtur si mjek, i ri këti opinioni, pra që ka bërë si politikan, jo e zotri, pas një zotri nuk krahasohet me atë që ka unë kam bërë si politikan. E dini pse? Ja kam thënë të dyja arsyet. Sepse në CV-n time nuk do të ketë dhe nuk ka as vjedhje, as vrasje. Edhe këtu dhe këtu ndahem me këdo që guxon të shkelim dinjitetin tim si politikane, pa tjetër edhe si vajza e ati të cilin përmënda pak më parë. Në të dyja rastet nuk e lejoj këtë dhe s'kam për të lejuaj dhe kushdo do të amari këtë përgjigje. Më vjen shumë keq për një gjë, që në fund të ditës unë jam një njeri si gjithë njerëzit. Me dobësitë mia, me forcën time, me hallet e shtëpisë time, me njerëzit që më rrethojnë dhe që atë ditë pa tjetër kanë pasur një shqetësim të jashtëzakonshëm se e kam parë në sytë të tyre kur kam hyrë në shtëpi. Pamërsisht se janë mësuar me punën që unë bëj. Dhe në fund të ditës, kam reflektuar dhe kam thënë. Njëherë kam kërkuar pardon babait atje ku është lartë që e kam bërë këtë gjë. Por kam limitet e mia humane, si çdo njeri tjetër. Dhe kërcënimi ishte në çik si shumë. Ndaj dhe ajo ishte përgjigja. Kam një pyetje të fundit. Është për të çuditur. Për te gëzimit të madh që kanë njerëzit për ndryshim, se flas në partitë politike. Për te një lloj për ulshmërie që kanë në momentet e para, kanë
pa dashur në Shqipëri e ndër shqiptar, e kanë pothuaj të pamundur që të qëndrojnë të pandryshueshëm kur janë në pozicione publike. Bëhen ministra, kalojnë ca javë, se që i bën një gjë që të fillojnë të ndryshojnë ujtrashet zëri, ju duke të fitojnë arrogancë, fitojnë një lloj menefregizmi, pastaj vinë ato gjërat e tjera, vënë një vath më të shtrenjtë, po në një vizitë jashtë shtetit, po në një entourazh njerëzve yes men, e kështu me radhë, ata ndryshojnë. Ke ndjerë ndonjë si shtys të brendshme apo me kokfortësi do vazhdosh të ngelesh? Vathët janë po ato 10 vjetëve. Nuk i bleve erë në fundit në takime e Rasmusenin. Ja. Adi, unë jam komode me gjërat që kam rritur në jetë. Edhe në paqe me vetë vetën. E shikoj profesionin cilin kam zgjedhur të bëj si një detyrim ndaj njerëzve. E kam luksin dhe mundësin ta bëj këtë gjë. Nuk e shikoj si një profesion që domosdoshmërisht duhet të mbri në atë figurë ku ju sapo përshkruat. Fare. Shpesh herë është krijuar ideja, nga në herë dhe me të drejtë, që tani bën këtë punën, ti duhet t'jesh detyrimisht, ky njeriu arrogant, ky njeriu i korruptuar. Jo. Unë e dua profesionin që bëj, sepse shikoj në sytë e njerëzve shpesh herë besimin që kanë tek një njeri që, si unë që merrem me politikë. Dhe kjo është shumë më tepër, ju siguroj se gjithësari i botës e përkëdhel shumë më tepër sedrën e njërit si unë që merrem me këtë punë. Të jep shumë më tepër kënaqësi, të jep shumë më tepër energji, shumë herë më tepër se çdo para, se çdo pushtet. Po nuk e mendove dhe po nuk e besove kështu këtë gjën që bën, është e kotë që rrinë në këtë profesion. Unë mundohem ta bëj çdo ditë, edhe t'ia transmetoj njerëzve se nuk është e thjeshtë që ta thyesh këtë tabun e të qenit ky i paprekshmi pse je ulur në një karrige që është krejt provizore. Nuk bëj moralistin. Por e besoj thellësisht pa e them. Dhe ka një arsye krejt humane mbas kësaj. Unë dua të ardhmen e djalit tim më të mirë se sa timen. Por po nuk punova unë dhe të gjithë bashkë. Është e kotë që flasim. Dhe kur them e dua, deri në fund, do të luftoj që të jetë më e mirë. A do të mundem? Duhet pa tjetër, ta bëjmë të gjithë bashkë. Një lule nuk ka për ta sjellë kurrë pranverën. Dhe e gjithë kjo farse ngritur, ky debat i pavlerë, krejtësisht banal, për hir të bërit politik, nuk i çon njerëzit as gjëkundi përvecse në rënim të pafund. Njerëzit duhet kuptojnë një gjë. Njerëzit e kuptojnë, jam e bindur për këtë. E ndaj vetëm se duhet ta ndaj me publikun që dhe unë e mendoj kështu. Duhet ta ignorojnë politikën sa herë që nuk u sjell asnjë të mirë tek shtëpia. Absolutisht. Përndryshe do mbetemi peng i diskutimeve boshe, i letrave që dalin në përfaqet e para të gazetave, një korrespondence gati banale midis dy institucioneve, dhe ndërkohë e ardhmja e tyre do të jetë në dorën e rastësisë në rastin më të mirë. Mirë, të falenderoj që ishe këtu. Pate një, e kuptova çfarë të ndodhi. Gjithë jeta të umbloth në një moment për të bërë një përgjithësim, një përgjithësim të kësaj natyre. Do ta lënë në televizion. Le të ngjajë si të doj. Mimi Kodhel. Faleminderit. Faleminderit shumë që ishe me ne. Mbas pak minutash vjen Edith Harçi, e cila do të bëjë një think tank dhe një konferencë të rëndësishme për ta riformuar, rëdhën formë, gjallëri, përmbajtje, emocion të ri të djathës konservative shqiptare. E djatha konservative shqiptare e domosdoshme në këtë vend. Mbas pak minutash, mos u largoni nga A.
Thank you.